që në parimin e madh rëno për me tregue, po shkruajnë, kanë shkruajtur, kanë publikuar dhe publikojnë dëshmitë e tyre. Ato janë dhe do je një monument madhështor i shpirtit të pamposhtur të asaj pjesët shoqërisë shqiptare, se pjesa tjetër u nënshtrua, kjo është fakt. Por, me historit, me veprat e tyre, po krijojnë një pombushin, një boshlek të të mërshëm që ekzistonte, dhe natyrisht e gjithë historie falsifikur, letërsia glorifikimit të të keqes, arkivohet në arkivat antivlerave të një kombi. Sot, Edi Rama nuk mund të vendos një diktatur, nuk klasike, si që ishte diktatura e etërve të ti. Jo. Por, në shumë aspekte, ai ka vendosur në Shqipëri një lloj diktature më të keqen e të gjitha diktaturave. Huntington thot, forma më e keqe e diktaturave është diktatura e bandës. Është diktatura e bandave, që ka një kryebandit. Janë të freskëta ngjarjet e ditës së diel. Kur bandit të qeverisë kërsnuan me jetë, u treguan tyt në revoleve njerëzve të lirë, për fajnë vetëm se do votonin të lirë, se do organizonin ose po organizonin një proces që është detyrim kushtetues. Më keq se në një diktaturë ideologjike, dita e diel dëshmoj një shkrirje të plot të policisë së shtetit me bandat. Me bandat. Nga Lezhë më binin telefonat, më dërgoheshin video, se si banditët kalonin nga Blinishti në një zonë tjetër, por gjithnjë shoqëruar nga policia. Pra, u ndala në këtë moment për të theksuar se rikthimi i të drejtës së votës lirë të qytetarëve shqiptar është misioni i të gjitha misioneve sot për të gjitha ata që besojnë se
vote e lirë është Mater Matrix, është origina e të drejtës dhe ligjit, është origina e tregut të lirë, është themeli i lirive dhe prosperitetit, dhe dinjitetit, më fali, dhe dinjitetit. Sot, krahas një farse zyrtare, shikoni se si propaganda dhe mediat janë në garë, se si të fshehin këte fars, se si ta maskojnë atë. Nuk ka tipar më të qartë të një regjimi diktatorial bandist të bandës se sa kjo që ndodhë. Është rasti që të gjejmë frymëzim. Është rasti të përmbushim detyrimet tona. Përndryshe, pas 8 vjetësh, do keni ikur dhe 1 milion tjerë shqiptarë dhe 8 vjetësh tjerash, këtu nuk do më rrëdhesh se kush mbetet. Edhe njerë duhet shprehë nderimin tim më të thellë për herojtë e spaçit. Nderimin tim më të thellë për familjet e tyre dhe për të gjithë ata, shqiptarë e shqiptarë dhe familjet e tyre që kaluan në diktaturën komuniste kalvarin më të egër që Europa ka njohur në njëherë në regjimin të cilë e krahasuar me të drejtë si regjimi Hitlerit të Europës pas luftës, regjimin Enver Hoxhës, nderim për jetë atyre që luftuan, atyre që sakrifikuan për liri dhe dinjitet njerëzor. Faleminderit. Faleminderit, zotë Berisha. Nëse kush ka ndonjë ndërhyrje koncize, jeni të mirëpritur. Mirë, kemi ndjekur drejt për drejt zotin Berisha, ndërkohë do të kalojmë tani